që edhe janë në Itali, i kanë marrë me fotokopje, po i shënojnë numrat e kartës së identitetit, po i shënojnë, po i bëjnë komisionerët e vetë, se komisionerët e PS-së janë të gjithë. Po i mushin kutijet se gjithë sipas shefit vet. Ne po i monitorojmë hap pas hapi sa njerëz po shkojnë po votojnë, ne po i shohim. Po i shikojmë se ne i njohim në për zona të gjithë personat ku janë. Zoti Tusha, për çfarë zonë është bëhet llaf? Për gjithë bashkinë e Shijakut. Tu fillon nga bashkia Shijak, qendra Shijak, në Maminas, në njësia Gjavzote dhe njësia Gjepale. Po pse për këtë zonë pjesës? Pjesa bën pjesë edhe në pjesë, në rreth, në Salmone. Për qendrat e votimit. Qendrat e votimit, qendër. Domthon, në momentin që na kanë pa ne, që jemi aty, unë shkoj monitoroj vetë personalisht ato. Bën sigur rrin kot, domethënë se unë kam shkuar në përgjithë qendrat. Sidomos ne i kam pa, i kam verifikuar vet, edhe po rrin çapo bani i them, po rrim s'ka njerëz, se njerëz realisht nuk ka. Po juve keni çuar monitorues. Kemi njerëzit tonë, po i monitorojmë, po i shikojmë, po i regjistrojmë gjithë njerëzit nga jashtë ku je kemi mundësinë me ne. Se pjesëmarrja është deri tash 5% në bashkiasë, 5% në bashkinë e Shijakut.